Lagja Mark Lula në periferi të qytetit të Shkodrës vjen të përballet me njësër problematikash. Pamjet faktën qarë që vetëm pas pak ditëve me shi rrugët janë bllokuar totalisht nga pellgjet me ujë e balta, duke bërë që kalimi në këtë zonë të jetë i vështirë dhe hera herës i pamundur. Vet banorët e kësaj zone tregojnë se për 25 vitesh përballen me amortizimin e të skajshëm të rrugës, mungesën e kanalizimeve dhe ujit të pishëm, edhe pse nga ana tjetër shpesh herë është premtuar për investime konkrete. Gropat, ujit, vanet për shihni vetë se është. Na kanë premtuar, na kanë bon si një 30 Tiranës. Këtu nuk e kanë sit asë makinë shabon, më smera fëmija shkollë se ple se ple kanë ujë atë. Sot është mirë, kësi ka e kanë dje. Dhe e gjithë shka ka kene e përmytën, po thuj se. Ta shenë këtë kohë që keni ardhë jo, vine dikur në futën në bërë në i grëpë banja shu se. As ka kanalizime të ujnave të zeza, as barba, as ka na ujt pishim. As i ban grëpë asat dush për kulluë, po nuk i arrim. Vetëm një muaj, u majtë fjala dhe me kësi do të na i banjë. Ishte një atë muaj pravdimesh, investimi i parë që do tjetën këtë lagje. Do të bëjmë kanalizimet, do të bëjmë ujtë e pishim, asnjëna për këtynet nuk nëllën. Gjanë më të vogël deri më sotën këtë vend nuk e ka investuar. A njëjta situatë, s'ka kur farë dhe i përmërsimit. Këtu, o mus të maku me premtimet, ash ka një kshpresat. As kanalizime, sen, as ujtë pishim, as kanalizimet, bardha zeza. Ndërkohë edhe pse Bashkia e Shkodër ka përgatitur një projekt të plot që parashikon jo vetëm ndërhyrje në infrastrukturë, por edhe në kanalizimin e ujrave të bardha dhe të zeza, ndriçimin dhe sistemin e ujësjellësit, ky projekt do të konkretizohet vetëm nëse fondi investimit që kap shifrën e 3 milion eurove do të sigurohet nga fondacione të ndryshme. Pasi për buxhetin e Bashkisë Shkodër, ky fond është i papërballueshëm. Duke nisur nga kjo, pra derisa ky fond të sigurohet, banorët e lagjës Mark Lula do të vijojnë të përballen me një mori problematikash.